Qendrimbyllja e Tetovës nesër do zhvillojë ndeshjen kthyese përball Gentit në kuadër të Ligës së Evropës. Kuqezinë në këtë çast janë duke zhvilluar stërvitje në arenën Filipi II, ku është edhe gazetari ynë Artan Uhiu. Artan, nëse dëgjohemi, linja për ty. Po e vetë gjendemi pikërisht në stadiumin Filipi II, këtu në Shkup. Shkëndija e Tetovës nesër në këtë stadion mund të shruaj historinë, pasi që për herë të parë një klub nga Maqedonia mund të kualifikohet në fazën grupore të Ligës së Evropës. Sapo kanë dalë futbollistët në fush, po bëjnë stërvitjen para përgatitore për ndeshjen e nesërme. Stërvitja është duke u dhëgjuar nga kryetrajneri Bruno Akrapovic. Në ndeshjen e parë, Shkëndija arriti të shënojë para përmes Besart Ibrahimit, megjithatë në fund u dështëpajtohet me rezultat me një disfat 2-1. Megjithatë mbetet ky një rezultat aktiv që jep shpresë për një rezultat të mundshëm nesër, eventualisht 1-0 që mund t'i kualifikon Tetovarët për në fazën grupore. Kapiteni Ferhan Hasani tha se nëse do të luajnë në ndeshjen e nesërme njësoj sikur në ndeshjet e para, atëherë nuk do të ketë problem për të kaluar në fazën grupore. Gjithashtu edhe Akrapovic u shpreh optimist për një rezultat pozitiv. Ashtu u shpreh edhe në presë konferencën e sotme, që tani propozoj ti ndjekim. Kemi krijuar situatën që rezultati të jetë i ngushtë, respektivisht kemi gjasa për të kualifikuar në fazën e grupeve dhe do të japim gjithçka nga vetja me qëllim që ta shfrytëzojmë këtë mundësi. Ekipi do të luftojë, kjo është e sigurt, ndërkaq puna ime është të kujdesem që të mos humbim. E dim se do të ballafaqohemi me një kundërshtar të fortë, por ne e pam dhe në ndeshjen e parë se ne jemi ekip të cilën mund të përballohemi me kundërshtarët e fortë siç është Genti. Për ne është kjo një moment historik. Besoj se të gjithë do të hapim më të mirën nga vjetë, do të hapim maksimumin. Diçka tjetër për shtuar, Artan? Po, Hasani shpreson se do të korë një rezultat pozitiv që do të i kualifikonte në fazën grupore. Me gjithatë, te Shkëndija është një handicap, pasi që do të mungoj njëri nga futbolistët kyç në mes fush, Stefan Vujčić, që cili për shkak kartonave të verdh nuk do të jetë në favor të trajnerit. Ndërkohë rikthehet Marian Radeski, por do të fillon këtë ndeshje nga tribuna. Ndërkohë nga pankina në fakt. Ndërkohë vlen të theksohet se biletat për këtë ndeshje janë me lirim, pasi që nga 200 dinarë është zbritur në 100 dinarë. Shkëndija dëshiron që nesër të mbushet stadiumi tërësisht, të presin një tifozëri rreth 20.000 shikues. Ndërkohë sot është të shpallur lista e reprezentacionit. Njëri nga futbollistët e Shkëndijës që nuk ka qendrë tani, Besart Ibrahimi, do të jetë përballë Shqipërisë më 5 shtator.